përshëndetje për të gjithë ndjekësit e kanalit tonë. Në mendimin numër 4, kemi vendosur të flasim se nëse gjeneratet e reja do të ushtrojnë me ushtrimet të fitnessit, nuk do të rriten në gjatësi. A qëndron kjo dhe sa ka bazë? Duhet të dihet së pari se sistemi hormonal është ai që e rrit për shembull organizmin tonë. Dhe sistemi hormonal është ai i cili e përcakton gjinin. Për shembull, kemi përmendur se testosteroni është ai që ndikon, domethënë, në karakteristikat fizike të një njeriu. A duhet të ushtrojnë? Dhe se a ndikon bota e fitnessit në rritjen e organizmit? Duhet të dihet se fitnessi nuk i përket botës së bodybuildingut apo bodybuildingut klasik ku atletet janë mbi ngarkuar me pesha ekstreme. Fitnessi i ka benefitet e jashtëzakonshme për një të ri të moshës 11 apo 12 vjeçare. Për shkak se me ushtrimet të fitnessit mund të bëj krapërkulje, mund të bëj stretching apo zgjatje, mund të bëj ngritjen hekur, që do të thotë se ndikon anasjeltas, ndikon pozitivisht në rritjen e organizmit të një njeriu, sa i përket gjatësisë. Për shkak se vetvetiu kur bëjmë ne kapjen e hekur, dihet për shkak se shtylla kurrizore relaksohet dhe zgjatet. Dhe kurse si nuk mund të ndikoje në efektet ansora apo në mendimet si të them primitive se një iri nuk duhet të miret me botën e fitnessit. Në videot paraprake kemi përmendur se një organizëm në mbrëmje është shumë më i shkurt në krahasim se sa kur zgjohet nga gjumi për shkak të shtyllës kurrizore. Siç kemi potencuar se shtylla kurrizore përbëhet prej 33 deri 34 roazave apo kockave si i themi ne. Dhe brenda çdo roaze i kemi disqet. Dhe gjatë gjumit është shumë e natyrshme që organizmi është në këtë rast shtylla kurrizore është plotësisht e relaksuar. Dhe 2 në këtë rast 1 deri në 2 cm organizmi është në këtë rast gjatësia e një trupi është më e lartë në mëngjes se sa në mbrëmje. Për shkak se dihet momentin që fillojmë ne ecjen vertikale apo qëndrimin vertikal, çdo unaz mes veti bën shtypje. Dhe në këtë rast ndërlidhja me botën e fitnessit është shumë e rëndësishme. Për shkak se shtylla kurrizore, do thot në këtë rast, në përbërje me roazat dhe disqet intervertebrale, zgjatë dhe më thënë në gjatësi dhe është shumë e domosdoshme dhe shumë e arsyshme që një iri të miret me ushtrimet e fitnessit, të potencojmë njëre. Se ngritja ekstreme e peshave nuk dëmton vetëm se organizmin e një njeriu. Ngritja ekstreme e peshave dëmton edhe një organizëm i cili është 25 vjeç ose 30 vjeç. Për atë arsye ndodhin lëndimet, sepse pesha si koncept duhet të ngritet për zhvillimin e muskujve. Dhe kurse si pesha të ngritet për dëmtimin e muskujve. Dhe çdo herë dëmtimet tona ndodhin ne kur ngrisim pesha ekstreme. Besoj se ju ofrohem diçka. Nëse këshilla tona ju shërbejnë sa të pak, atëherë në bëni subscribe.